Faleminderit. Faleminderit të rinjve dhe trejave të Pokradecit për këtë pritje të jashtëzakonshme në qytetin tuaj sot. Këtë perë të bukurisë natyrës ku padyshim ka një bukuri të falur nga Zoti, që është liçeni, gjoli, po ka dhe një bukuri që e bën të bukur liçenin, qytetin dhe gjithë qytetarinë e Pokradecit, që është rinia Pokradecit, jeni ju të rinjtë të trejat e Pokradecit. Faleminderit që keni qenë në krahun e vëllezërve dhe motrave tuaja më të rritura, në krahun e prindërve tuaj në betejën që kemi nisur së bashku. Në fakt, betejën e keni nisur ju. E nisën studentët në dhjetor kundër padrejtësisë më të madhe që është bërë ndonjëherë rinis. Shkatrimi të arsimit të lartë. Tarifave më të larta, çmimeve më të larta për arsimin me cilësinë më të dobët në Europë. Dhe pastaj së bashku me ju u ngrit gjithë Shqipëria me 16 shkurt, 11 javë më parë, nisi kjo lëvizje, kjo kryengritje demokratike për të mposhtur tiraninë më të rrezikshme që vendi dhe Ballkani ka njohur në 30 vite. Tiraninë e politikës së lidhur me krimin. Që ka zgjësuar votën, ka zgjësuar qeverisjen, ka kapur dhe paralizuar drejtësinë, ka kapur ekonominë, ka kapur universitetet dhe arsimin e lartë, ka shkatruar shëndetësinë dhe mbi të gjitha i ka vënë kasmën mundësive të rinisë për të ndërtuar jetën e saj këtu në Shqipëri. Kjo kryengritje demokratike ka një qëllim, ta çlirojë Shqipërinë nga qeverisja e lidhur me krimin, ta çlirojë ekonominë nga oligarkët e korrupsioni galopant, përmes kthimit të lirisë numër 1, pa cilën nuk mund të ketë as liri, as mundësi tjera. Pa lirin e votës, nuk ka as një liri tjetër, nuk ka mundësi, nuk ka mirëqenje, nuk ka punësim, nuk ka Europë. Kushdo që thot kundërtën, gënjen. Pak rëndësi ka, se çfarë gjuhë e thot, gënjen. Dhe shqiptarët janë të zgjuar. Nuk i pranojnë, as nuk i hanë gënjeshtrat. Ka 6 vite që na mbyllet dera e Europës dhe ne e dimë të gjithë sepse. Sepse në vend që ta luftoj krimin, qeveria lidhet me krimin. Lidhet me krimin që të mbaj pushtetin edhe kur populli don t'a largoj me vot. Lidhet me krimin dhe me oligarkët që t'kap ekonomin dhe t'pasurohet në kurris të njerëzve të ndeshëm. Ma dje, modelin e krimin dhe ka sjell dhe në universitete. Të gjithë e mbani mend se si Emiliano Shullazi, një nga kokat e krimit organizuar, u fut për të ndikuar galën në Universitetin e Tiranës, apo jo? Atë që nuk arriti dot Emiliano Shullazi, e bëri Edi Rama me mashën e ti në Ministrinë e Arsimit. Ska rëndësi emri, se janë anonim të gjithë, janë mashat e Edi Ramës, dhe ti ketë drejtë, ministri vërtet i arsimit është Emiliano Shullazi. Atë nisin fillim për të larguar mënyrë konin nga gara, nuk i eci, pastaj e bëri me këtë mashën tjetër. Ja pra ku i kemi shembullin e Edi Ramës. Këtë shembull ka ai për rinin. Je trafikant, nuk të fut në burg, jo, bësh biznesmen. Bësh edhe deputet, edhe drejtor i madh, edhe kryetar bashkie. Je shkencëtar, je mirë me notat, je i zgjuar, ke talent, ik në emigracion, se këtu s'ke vend. E di pse nuk e vend këtu? Se përbën kërcënim. Përbën kërcënim për një njeri të paaft, për një dështak, si kryeministri dhe gjithë shpura e tij. Dështakët kanë frikë nga suksesi dhe nga suksesshmit. Nuk është rastësi, dëgjojeni, nuk është rastësi. Edi Rama ka rrethuar veten me kriminel, me të pashkoll, milioner me 4 klas, vetëm Shqipëri bën vaki, me 4 klas, për një arsye thjesht, sepse ka frik nga të zgjuarit, ka frik nga të shkolluarit, ka frik nga të aftët, ka frik nga talentet. Pra ndaj ka shkatruar edhe sistemin arsimor. I shërben ignoranca, pa aftësis, një njeri u të pa aftë, të dështuar, që 6 vite nuk vendosë një tullë në ekonomin, në demokracinë dhe shtetin ligjor shqiptar, po shkatroj shumë investime 29 vjeçare, një njeriu tillë
i bëjnë hije të rind e kualifikuar, të rind e arsimuar. Kusi është më kollaj të asundosh dhe të ashtyp është një popull, kur është ignorant apo kur është i arsimuar? A e pra, pyetja është e qartë, edhe përgjigja e Tiranës është e qartë, investon të ignorancë, investon të ignorantët, donë të mbaj rinin ignorantët pa ditur, por nuk ka për të dalë dot. Ne kemi një plan për universitetet, të cilin unë pata kënaqësin të shpalos në shoqërinë e një personalitetit shquar europian, ish kryetares Komisionit të Arsimit në Parlamentin Europian, zonjës Doris Pak, dhe mbi 100 pedagogëve ditën e shtunë në Tiranë. Dua ta shpalos edhe sot para jush. Por para se të bëj këtë, nuk dua të dëgjoj thjesht pyetjet tuaja. Dua të dëgjoj dhe hallet, problemet tuaja, ato që ju shqetësojnë. Të dëgjosh është vlerë. Të kuptosh është vlerë, dhe pa dëgjuar e pa kuptuar nuk mund marrësh vendime të duhura. Ndaj kam ardhur në radhë parë t'ju dëgjoj, t'ju them se i kuptoj këto halle, e ndjej shqetësimin tuaj, ankthin tuaj, qofse jeni student, ankthin tuaj se çfarë do bëni, ku do shkoni pasi të mbaroni studimet, qofse jeni maturant, se më sa shoh kemi edhe maturant këtu apo gjimnazist, nëse do keni mundësi apo jo të shkoni për studimet larta dhe çfarë studimesh do të ndiqni, e çfarë garancish keni për jetën pastaj. Qofse jeni pedagog po kështu, pra s'pari dua t'ju dëgjoj. Megjithatë, edhe një gjë të fundit, pare se t'ju adorzoj mikrofonin, të dëgjoj, të mbaj shënim, dhe pasaj t'ju kthej përgjigje të gjithëve. Sot, me të vërtetë jemi këtu në praninë e të rinjve të Pogradecit, dhe jo vetëm të rinjve, jemi këtu në praninë e kryetarit bashkisë, Edi Kaprit, që ka bërë shumë në kushte shumë vështira për rinin. Jemi në praninë një tjetër kryetari bashkie, që nuk është i Pogradecit, është një bashkie fqinje, Bledion Albatit, i cili është një nga figurat e reja të Partisë Demokratike, ka bërë një hap të madhe domethënës me mbështetjen e rinisë dhe vollit, nga kryetar i forumit rinor të Partisë Demokratike, është propozuar për kandidat dhe është zgjedhur kryetari më i ri i bashkive në Shqipëri. Jemi në praninë padyshim të një tjetër të riu që është vënë në shënjestrën e klikës kriminale, që është Ervin Saljani. Na mungon dikush sot. Na mungon sepse Edi Rama ka vendosur të kthej burgun politik. Na mungon Klevis Balliu, i cili mbahet me urdhër politik vetëm e vetëm sepse qëndroi në krah qytetarëve që po i dhunonte policia. Unë jam krenar për Klevis Balliu, e di që ju jeni krenar për Klevis Balliu. Dhe mesazhi që ju çon është që të qëndrojmë edhe më fort, edhe më të bashkuar, edhe më të vendosur në krah të njerëzve, në krah të kazës tonë drejt për lirinë e demokracisë, dhe ta tregojmë veten, ky është mesazh për gjithë ju, në veçanti për rinin e Pogradecit, ta tregojmë veten fuqimisht të shtunën me 11 maj në Tiranë. Tani, le ta nisim pavones bashkëbisedimin, edhe një herë emrin të lutem. Unë jam studente në master. Unë jam studente në master gjuhë letërsi, dhe për momentin po zhvilloj një praktik punësimi në bashkinë e Pogradecit. Si të gjithë studentët edhe unë, mendoj që, ose frika ime më saktë, është ku do shkojmë ne pasi të mbarojmë shkollën, duke parë se kemi kolegë të themi që kanë nga 10 vite që kanë mbaruar shkollën dhe nuk kanë mundur që të gjejnë një vend pune. Genti Çela, jurist dhe aktivist i Partisë Demokratike, koordinator për qarkun e Korçës të një fondacioni. Kjo e fundit është arsye se mora fjalën. Para 3 vitesh, eksaktësisht, një grup të rinjsh nga Pogradeci dhe në fakt jo rastisht gjithë ishim nga Partia Demokratike, kemi ndëmarrë një nisë për të qënë në mënyrë të vazhdueshme, të përjafshme, pranë familjeve në varfëri ekstreme.
çdo javë jemi pranë tyre me çfarë mundemi, vlera materiale, por më e rëndësishme është përpiqemi të qëndrojmë pranë tyre dhe t'i kuptojmë shpirtërisht. Ajo që ka vërejmë është fakti patundshëm se gjithmonë e më tepër erbasere pas vizitave tona të këta, ata bëhen edhe më të pashpresë, bëhen edhe më të varfër dhe kanë humbur realisht besimin tek çdo kush. Pyetja ime për ju është se cila është projekti i Partisë Demokratike juaj për këtë shtresë. Mbasi dikush mund të thotë që kjo është politikë e majtë, por unë refuzoj të them që mund të jetë politikë e drejtë dhe jo e majtë, sepse politikat e mira janë politikat të drejta. Dhe jam kurios të di programin e Partisë Demokratike në një të ardhme, cila unë uroj është sa më afërt për të qeverisur Shqipërinë. Faleminderit të gjithëve. Arsyeja pse unë mora fjalën është se doja të dija programin e Partisë Demokratike për arsimin e lartë në Shqipëri, sepse arsimi i lartë në Shqipëri ka degraduar, ka mbaruar, domethënë. Romina Gjona. Quhem Indrin Afslari, kam studuar në Fakultetin e Ekonomisë dhe kam menaxhimit. Doja të thoja që në qytetin e Pogradecit para disa vitesh ka pasur një degë e Universitetit të Korçës. Neve kjo degë na ndihmonte shumë për arsye se ne po menaxhim turizëm ka qenë. Na ndihmonte shumë për arsye se Pogradeci është një vend turistik. Dhe çdo e ardhur ekonomike e këtij qyteti të familjeve varet nga turizmi. Kjo gjë do na ndihmonte ne përgjithsisht dhe për të rritur turizmin familjar të këtyre qytetit. Si shumica e fshatrave siç kemi fshatin Tushemisht dhe fshatin Lil. E mira është që në këto fshatra pjestarët ose studentet e këtyre fshatrave të studiojnë dhe t'i kenë kostot ekonomike sa më të ulta, jo të studiojnë për qytetet e tjera dhe të bëjnë pagesë për universitetet që të ketë kostot më të lartë për një familje. Neve vim nga familje të varfra, nuk vim nga familje të pasura për të patur shpenzime. Luksi. Faleminderit. Tani unë nuk do t'i marë pyetjet një nga një si që shtruan në Rudina, Genti, Romina dhe Indrini, por do mundohem t'i lidh bashkë sepse ka një fill që i lidh të gjitha bashkë. Ta nisim me mënyrën se si ka vepruar ky kryeministër me arsimin e lartë. Çfarë mbani mend ju që ka bërë ky me arsimin e lartë? Ka mbyllur degët në për qytete si Pogradeci, Saranda, Peshkopia, Kuksi. Një, ka rritur tarifat për bachelor dhe për master. Më thoni një gjëtë mirë që ka bërë, jo vetëm këtë qijat. Ska asë gjëtë mirë. Asë gjë fare. Qfar pasoja shkasia të krinia, mbyllja e degve të universiteteve? Qfar pasoja shkasia të vendi? Trajtimi i universiteteve publike nga kjo qeveri si një tjetër lop për të mjelur, si një tjetër bastion politik për të urdhruar i pari qeveris, çfarë ka sjell? Ka sjell arsimin me cilësinë më të dobët. Ka sjell largimin masiv të pedagogëve më të mirë, ose drejt sektorit privat, ose jashtë shtetit. Ka sjell rënjen më drastike të numrit të studentëve, plot 45.000 studentë më pak kanë sot universitetet shqiptare. E gjitha kjo ndodhë në kontekstin e një ekonomie që po falimenton. Si funksionon ekonomia? Krimi vendeve të reja të punës, duke shfrytzuar potencialit e një vendi, çon rritje ekonomike. Dhe cilat janë këto potencialin e rast në Shqipërisë? Potenciali më i madh është turizmi. Çfarë shohim në rast të turizmit? Jo vetëm që nuk ka asnjë investim cilësor për rritjen e turizmit, por mbyllja e degëve të Pogradecit dhe të Sarandës tregon që kjo qeveri nuk shpenzon asnjë kacidhe për të trajnuar personelin në fushën e turizmit, në veçanti në fushën e menaxhimit të turizmit. Tani si do rritet turizmi kur ne nuk kemi menaxher të zot për turizmin? Nuk mjafton, vetëm të ndërtojmë.
Duhet kemi njerëz që të shërbejnë, të dinë shërbejnë. Në turizmin bregdetar, në hotelet e reja që janë ndërtuar në jug të Shqipërisë, turizmi zhvillohet për 3 muaj, vetëm për 3 muaj dhe 90% e personelit sillet nga Tirana. Sepse Rinia dhe krau i liri punës vendas janë pa trajnuar. Pa trajnuar kraun e punës, ekonomia nuk bën dot përpara. Kjo është një e vërtet dhjetra, mos themi qindra vjeçare. Sot, kur në gjithë botën është ajo që quhet ekonomia e dijes, trajnimi është jetik. Ose trajnohet rinia, forca punëtore, ose vdes ekonomia. Prandaj synimi ynë numër 1 për të rritur punësimin është trajnimi forcës punëtore. Si bëhet kjo? Kjo bëhet duke vendosur prioritetet qarta. Prioriteti numër 1 është trajnimi i rinis në ato fusha të rritjes ekonomike që kanë potencial, ku turizmi është kryesori, ku inxhinierit, mekanike, minerale, elektronike, energjetike, të ndërtimit janë kryesoret, ku mjekësia dhe arsimi janë kryesoret. Prandaj ne do të investojmë fuqishëm në këto fusha. Dhe kjo është arsyeja, jo thjesht premtim elektoral, kjo është arsyeja pse ne do të rihapim të gjitha ato degë të mbyllura, jo me qëllimin për të thënë, për të mbyllur ato që kemi universitet, po për të pasur një shkollë të lartë të trajnimit profesional, me pedagog të kualifikuar, me sistemin gjerman të trajnimit dual, është modeli gjerman që do të përdorim, që do të thotë 50% të kohës në auditor, 50% të kohës në praktik. Dhe në fund të procesit, pas 3 vjet bachelor, apo pas master, do të ketë për secilin nga ata student që plotëson kushtet, një vit praktik, apo stazh, të paguar nga shteti me një pagë minimale 300.000 lekë të vjetra në muaj për një vit. Për t'ju futur në tregun e punës, dhe për t'ju integruar me tregun e punës. Një vit kohë për të mësuar se si funksionon zanati juaj në praktik. Çfarë tregojnë statistikat? 70 deri në 90% e atyre që kryen këto stazhe, pra 7 në 10 persona që bëjnë stazhin e punës minimalisht, deri në 9 në disa deg të veçanta, marrin ofertë pune aty ku kanë bërë stazhin. Kështu funksionon dhe kështu do të funksionoj në momentin që ne do t'i kthejmë sytë nga trajnimi profesional. Dhe jo vetëm të kthejmë sytë, po të kthejmë vullnetin politik. Tani vullneti politik nuk është fjalë. Qeveria flet me buxhet. Sa para ka rezervuar kjo qeveri për trajnimin profesional të rinisë shqiptare? Zero. Ka mbyllur shkollat profesionale. Ne do t'i hapim ato. Dhe për këtë na nevojitet një rritje e madhe buxhetit të arsimit. Plani ynë për buxhetin e arsimit me pak fjalë është ky. Dyfishim i buxhetit të arsimit sepse arsimi është prioritet kombëtar. Kur them prioritet kombëtar që ta kuptoni, që ta kuptoni ndryshimin midis dërdëllitjeve politike dhe çfarë do të thotë kur Partia Demokratike dhe kryetari i Partisë Demokratike shpallin prioritete kombëtare. Kur tham rrugët janë prioritet kombëtar, ndërtuam 80% të rrugëve në gjithë vendin, jeni të gjithë dëshmitar. Kur tham energjia dhe energjetika është prioritet kombëtar, i dham fund epokës gjeneratorëve. I marrni mend gjeneratorët apo jo? Kur tham digitalizimi është prioritet kombëtar, bëm regjistrin e gjendjes civile digital, bëm pasaportat biometrike, bëm kartat e identitetit, edhe fal këtyre hoqëm vizat për shqiptarët. I marrni mend vizat apo jo? Bëm regjistrin kombëtar të biznesit, QKR-n, Qendrën Kombëtare të Regjistrimit. Sot po ju deklaroj se prioriteti kombëtar i qeverisë së ardhshme të Partisë Demokratike do të jetë arsimi, e veçanti arsimi i lartë. Dhe kjo do të thotë dyfishim i buxhetit për arsimin e lartë. Plot 74 milion dollarë më shumë, të cilat sot Edi Rama i shpenzon për të rindërtuar zyrat e tij, për të blerë objekte luksi, për ndryshuar flotën e automobileve të luksit ku ulen qeveritarët. Për shtuar me 80 milion dollar në vit, udhëtimet, hotelet, biletat, të gjitha këto shpenzime, harxhime, vjedhje, do të marrin fund 74 milion dollar më shumë në vit do të shkojnë për arsimin e lartë. Si do t'i shpenzojnë? Gjysma e kësaj sume do të shkojë drejt për drejt për të ndihmuar
për familjet që duan të shkojnë fëmijët në universitet. Do të dedikojmë gjysmën e kësaj shume për të paguar tarifën e çdo studenti dhe çdo studente që vjen nga familje me më pak se 640.000 lekë fatura në muaj. Unë, nga statistika të zonë, 90% studentëve shqiptarë, 90 studentë shqiptarë, familjet e tyre kanë më pak se 640.000 lekë të vjetra në muaj të ardhura. Është çu apo jo? Të gjithë studentët, pra, që vinë nga këto familje, do të përfitojnë subvencion 100% tarifës, që do të thotë nuk do të paguajnë asgjë, as për tarifën e bachelor, as për tarifën e master në universitetet publike. Ata që vinë nga familje me të ardhura mbi 640.000 lekë të vjetra në muaj, do të paguajnë gjysmën e tarifës. Edhe për ata do të ketë përgjysmim të tarifës, gjysmën tjetër do ta subvencionojë shteti. Mbetet një shumë prej 32 milion dollarësh në vit, e cila do të ndahet si vion. 5 milion në vit do të përdoren për familjet që edhe po t'ju paguash tarifën, prapse prap nuk i çojnë dot fëmit në shkollë, nuk i çojnë dot në universitet. S'kan para. Ju blen asgjë. As këput, as libra, as ushqimin, as abonimin autobusit, as biletën interurban që të shkojë të vinë, qofse jetojnë në një qytet tjetër, as qiran. Përbëhet pra nga afro 5.000 studentë të tjera në anë budget të shtetit dhe të mundësit të kurs. Pa mundësia ekonomike e familjes nuk do tjetë penges për asni të rinjë shqiptare që të shkojnë universitet me planin tonë për arsim në lartë. Pjesa tjetër e budgetit do të përdoret për infrastrukturën studentore, konviktet, dhe për infrastrukturën universitare, auditorët, laboratorët, teknologjinë e informacionit, që t'japim fund nivelit primitiv ku ndodhen universitetet sot, dhe në veçanti për të financuar ato dek që janë premtuese për ekonominë. Dihet që turizmi shqiptar të rritet ka nevojë për personel të kualifikuar. Dhe sot një pjesë për tyre kanë ardhur se mësojnë sanatin në Greqi, apo në Itali. Po pse kështu do të vazhdojë turizmi shqiptar? Qoj të rinjë të kurbet që të mësojnë se si bëjnë pizza dhe prit pastaj që të kthehen dhe të bëjnë pizza në Shqipëri. Jo, kështu s'mund vazhdohet. Ne do të financojmë kapacitetet trajnuese për turizmi në vendin tonë. Që do të thotë ne do të paguajmë për pedagogët më të mirë, ne do ta bëjmë anglishten gjuhë të detyrueshme në të gjitha degët të cilat kanë potencial zhvillimi duke nisur me turizmin, dhe do të bëjmë mundu pra për mes të financimi që këtu në Pogradec trajnohet jo vetëm rinia Pogradecit e që palos potencial në turizmit në këtë zonë të mrekullueshme, po të vinë trajnohet dhe të tjerët. Njëta gjë edhe me Sarandër. Vetëm me personel të kualifikuar do të mundet ne pastaj të zhvillojmë degën e turizmit, që është një nga degët më fitimpruese për ekonominë e vendeve që mund të ofrojnë turizëm. Kriza më e thellë ekonomike në kujtesën e grekëve u kalua përmes turizmit. Potencialet tona të turizmit jo thjesht dhe vetëm do të ndalin krizën ekonomike, po do të bëjë të mundur që ky liçen, kjo bukurinë natyrore dhe mikpritja e Pogradecit të kthehet në një bekim ekonomik për çdo familje të Pogradecit, drejt për drejt dhe indirekt për mes industrisë turizmi. Dhe kjo është investimi më i mirë për të vrarë dëshpërimin gjendë të atyre familjeve. Di pse janë dëshpëruara ato? Se edhe në qoftë se ju i ashuani urinë me një bukë që i çoni apo një pakë ushqime që i çoni, ju nuk i hiqni dot dëshpërimin se çfarë do ndodh nesër. Dhe pa siguri se nuk e mbulon dot ndihma ekonomike. Pa dyshim që do të ketë një skemë ndihmës ekonomike për ata që nuk hynë dot në treg. Po për fëmijët e tyre ne duhet të sigurojmë punësim. Punësim, shanse për punësim me paga dinjitoze, me kushte dinjitoze. Dhe me një pasuri tillë, prallore, si liçeni Pogradecit, dhe zona përreth, me agroturizëm, ky vend e ka të mundur jo thjesht të nxjerrë nga mjerimi familjet në ndihmë ekonomike, por të ofrojë shanse për punësim të kthehet një pikë emigracioni, po jo ku ikin, ku vinë emigrant për të punuar e për kërkuar vende pune. Prandaj përgjigja jon ndaj këtyre familjeve është të kenë shpresë se Shqipëria do të ketë një të ardhme, po Pogradeci do të ketë një të ardhme, familjet e tyre do të kenë një të ardhme, dhe kjo është më shumë se kur sot në dorën tonë, është në dorën tuaj, është në dorën e këtij bashkimi të madh që ka nisur me 16 shkurt dhe që duhet vazhdoj derisa të realizojmë stacionin tonë part fitores, largimin e Edi Ramës, një qeveri tranzitore, zgjedhje të lira dhe të ndeshme.
Po ma një sektor tjetër që është e ardhmë e ekonomisë, sektori i teknologjisë informacionit. Ajo që do të ndodhë në vitet e ardhshme do të jetë një transformim që do t'ju duken filmat fantastiko-shkencor si të prapambetur. Nxjerrni një telefon smart, dikush nxjerrni një telefon smart. Një nga ju, nxjerrë. Ma e pak, lutem. Apple, iPhone, kështu, me gjithë aplikacionet e mundshme, apo jo? Kush e mbamend makinën e shkrimit? E mbamend njëri apo jo? Jo mbi 40 vjeç, ju mbani mend ç'është makina e shkrimit? Ishte makina e shkrimit që vendosi letrën me kopjativ brenda dhe shtypje kur s'kishte kompjuter. Krahasojeni makinën e shkrimit me këtë që kam unë në dorë. Këtu në dorën time, këtë telefon që më dha një njeri këtu në Pogradec, ka më shumë memorie dhe më shumë shpejtësi procesimi se gjithë komanda strategjike e forcave aerore amerikane në vitet 60. Shiko çfarë teknologjie ke ti në xhep. Tani kjo në krahasim me atë që do të vi pas disa vitesh do duket njësoj si kjo krahasim me makinën e shkrimit. Jemi në prag një revolucioni. Desi, një sekondë që është në takim. Nuk të regova në i sekret, apo jo? Se Desi ishte me ikon, me syt, me zemra. Qyteti dashuris, kjo. Nuk e them kot. Si them dhe diqka personale, se sot kam 15 vjetorin e martesës. Por lidhjen me Aurelën e kam pagzuar këtu në Pokratec, këtu tek hotel turizmi. Tani, me që të ekspozova diçka personalet, dhe ashtë dhe diçka personalet, jemi barabar tani, d'akord? Okej. Ky revolucion teknologjik do tjetë shumë më i madhë se gjithë shka tjetë që kemi parë, kemi përjetuar këto 20 vite. Në qofë se ne trajnojmë rinin shqiptare e fundë të teknologjisë informacionit, sot e Bengali të shumë të një Pogradeci, mund programoni për njërmanë germane, austriake, italiane, franceze, britanike, amerikane. Po për këtë duhet një qeveri që ta konsideroj të një oportunitet, mos të zërë gjumi kryeministrin, dhe ministrat për të trajnuar, për të trajnuar të rinjtë, për të bërë të mundur të. Nuk është roba qepsi, po nuk është asë mësim violine. Me afton që të kemi fakultete të përgatitura, me profesorët përgatitur, dhe ne do jemi në gjendje t'i përgjigjemi kësaj. Nuk është sfit, është oportunitet i jashtë zakonshëm. Kjo kërkon një reform të thellë sistemit aktual arsimor. Kërkon fonde, kërkon demokratizim, modernizim, kërkon vizion. Unë jam sot këtu për t'ju thënë që nuk na mungon asnjë prej këtyre. Fondet janë. Nuk do të shkojnë më për oligarkët, nuk do të shkojnë më për hajdutët, nuk do të shkojnë më për luksin qeveritar, do të shkojnë rreth parë te prioriteti i parë kombëtar, që është arsimi i lartë. Vizioni ynë është i qartë. Universitetet do të menaxhohen me sistem evropian, jo me sistem sovjetik. Me demokratizim, me decentralizim, ku do të kenë edhe studentët, edhe pedagogët rolin e tyre në menaxhimin e universitetit, natyrisht me një kusht që performon, dhe do madhe të performon, do rankon universitetet, jo si ky, që përndoj e tim 6 më parë dhe nuk i rankon universitetet. Dhe në gjitha, dhe të orientuara nga tregu, nga nevojët e tregu, në një bashkëpunim me si përmani e shqiptare. Kemi të tregu, dhe jam së këtu për të thërë, për të zotur, kemi vendos punim për të bërë të plan realitet që dike në parë që shqiptarë dhe në besoj që vërës në dhe. Naturisht, në këto kushte, mbështetit të kërkoj dhe sektori publik. Po që studentit jetë sa me i përgatitur, duhet që arsimi në të qarë dhe arsimi në besë, në shtetit të gjithë një rushme që është sotë. Dhe një nga arsujet pëse është të gjithë është që nuk kam e përgatitur, dhe nuk kam sujet përgatitur. Përshka korupcionit e emrimet, me të ashtu që e dorim portal, se tani gjithka është me portal, portal është një mashtrim, është një fasad, pas të cilës fshihet,
fakti që Edi Rama i emëron të gjithë nga zyra vet, mësuesit, mjekët, infermierët, gardianët e burgut, të gjithë pushohen nga puna nga paradhoma e Edi Ramës, emëron nga puna nga paradhoma e Edi Ramës, jo mbas aftësive të tyre, po mbas të tekave, të karteleve politike apo të ndërhyrjeve të krimit të oligarkëve. Kësaj rutina duhet t'i japim fund, dhe kjo është garancia që ti dhe tjerët si ty që trajnohen të jenë mësues dhe që duan të jenë mësues dhe që kanë aftësinë dhe pasionin të jenë mësues, do të keni mundësinë që ta bëni këtë me një mision të madh, që rinin universitare ta përgatisni përmes duarve tuaj të sillni nga shkollat nëntëvjeçare dhe nga shkollat e mesme në shkollën e lartë me përgatitjen më të lartë. Dhe një nga kushtet për këto do të jetë anglishtja gjuhëbazë e detyrueshme për të gjithë fëmijët shqiptar. Të gjithë studentët shqiptar që do të shkojnë në universitet do ta kenë anglishtën gjuhë pune. Ky është një program kombëtar i cili do të zhvillohet në çdo shkollë të vendit, pavarësisht sa larg, në fshatin më të thellët dhe në qytetin më të vogël të vendit, fëmijët shqiptar do të mësojnë anglishtën, do ta kenë gjuhën e dytë pas gjuhës nënës, do ta kenë gjuhë pune. Këto janë, miqtë e mi, me pak fjalë, zgjidhjet që ne do të vëmë në jetë, do të zbatojmë. Dhe për këto, vullneti politik i munguar do të marrë fund me qeverinë e ardhshme të Partisë Demokratike. Vizioni që kam, plani që kemi, do të marrë jetë vetëm kur ne të kemi mundësi të zgjedhim një qeveri me votë të qytetarëve dhe jo të diktuar nga interesat e krimit dhe të oligarkëve. Prandaj, betejë e parë që duhet fitojmë është betejë për zgjedhjet të lira të ndeshme. Po nuk e fituam këtë betejë, asnjë betejë tjetër nuk mund të fitohet. Është e qartë që me Tiranën nuk ka asnjë lloj zhvillimi, asnjë lloj përparimi, asnjë lloj integrimi. Miqtë e ti që vinë për çokat e fundit para se t'ju mbaroj mandati, nuk e shpëtoj dot nga kjo realitet. Është Edi Rama pengesa kryesore për Shqipërinë Europiane. Është Edi Rama pengesa kryesore për hapjen e negociatave. Pse? Se është kryeministri lidhur me krimin. Është kryeministri i kapur në vjedhje. Në cilin vend të Europës kapet kryeministri duke vjedhur votat dhe largohet populli? Jo, në Europë kur kapet qeveria duke vjedhur, ikën qeveria, shkojnë fajtorët në burg, nuk largohet populli e emigrantët. Ndaj, lufta e vetme për Europën, betejë e vetme për Europën është betejë që zhvillojmë ne gjithë bashku. Dhe shansi vetëm për Shqipërinë Europiane është fitoria kësaj betejë. Pra nda ju them, që me 11 maj të shtunë në Tiranë dhe në javët pas 11 maj do përcaktohet fati Shqipërisë për 5-10-15 vitet e ardhshme. Pra nda e të rëndësishme t'jemi gjithë bashkë, t'jemi gjithë këmbë, më shumë, se në çdo betejë tjetër që kemi zhvilluar këto 12 javë, më të vendosur, më të paskruar, me 11 maj, ditën e shtunë, rinia Pogadecit, në pallë të gjithë qytetarëve të tjerë Pogadecit, bashkë me qytetarët e Korçës dhe gjithë Shqipërisë, mirë se vini në Tiranë, për Shqipërinë Europiane, për Shqipërinë anglave tuaja. Faleminderit për këtë mundësi të jashtëzakonshme. Miru takofshim në Tiranë. E miru pafshim në bisedën tonë të ardhshme për platformën tonë, vizionin tonë për Shqipërinë Europiane. Faleminderit!